Ne pra jemi duke bisedue për kohënat e namazit, kur ashtë fillimi i tenve dhe kur ashtë mbarimi i tenve. Shkohë vërtimisht për du me përmenden, dhe thot hadithin të cilin dhe thot, ndje e përmendëm, kur ka orë Gjibrili a.s. edhe i ka spjegu për nga meri sallallahu a.s. për punën e namazit. Edhe thamë se të parën dit ka orë Gjibrili a.s. edhe ka falë me për nga meri sallallahu a.s. namazin e sabahit, kur që atëherë kur ashtë paracitën dhe thot agimi i parë, dhe thot agimi i parë e spjegum që ashtë dhe thot pjesa e fundit e natës, pas taj paracitët një vijë e bardë në qilë, masë një masë asaj vijës bardë vjen vijë e zezë, edhe pitë zezës shkon duke u skuqë të këtëti sa mos delë dhe thot djeli. E që e vijë e parë e bardë shka delë në qilë, që asaj në, i thojnë agimi i parë. Pas taj thama putonë se e ka falë drekën, kur kam rritë dhe thot djeli kur në zenit, veç sa e ka ka përci zenitin edhe e ka falë drekën. Masën e që ka thamë, thamë apëton se i këndijën e ka falë kur ashtë bon hija e një senit, sot dhe mora që shkopin, thot sa është a i seni i gotë, apo njeri ju sa është i gotë, qaqë kur të bon hija sa është gatsia e tina, dhe thot për zgati edhe për vertikalisht, dhe thot sa është, dhe thot hija, fillon vakti i këndijës. Masën e thamë se ka ardhën dhe thot Gjibril a.s. kur ka përëndu dili, ka thonë kjo është vakti i akshomit, edhe është vakti për me bojë iftarë. Masën e na kur ka ndalën yllëzit e parë në qilë, dhe thot kur është bitisën vakti i akshomit, dhe thot kur ka shkuja e pjesë e kuqe edhe ja ka fillu, dhe thot me umzi qilë edhe me dalë yllë i parë, ka thonë kjo është vakti i jacisë. Masën e apet, ditën e ditë ka ardhëm, edhe e ka falë sa bohin pak para se me dalën djeli. Masënena dhe thot, ndrek ka ardhën edhe e ka falën dhe thot, ndrekën pak para se mu bon dhe thot, hija e një senit sa ashtë aj vetë. Dhe thot, sa njëherë, sa ashtë gatsia që më konë edhe gjatsia e hijës. Masën e ka falën akshomin në vaktin e parë edhe ka thonën kja është vakti akshomit edhe në vakti për me bon iftar. Masën e dhe thot, e ka falë jatsien në pjesën e tretë të natës, hemene se pak para se me ardhën vakti i sabahit. Ka thonë mes këtinve dy vakteve janë vaktet e namazit. Dhe thotë mes këtinve dy vakteve janë vaktet e namazit. Dhe thotë shkurtimisht për ju përkujtoj, ndërsa dje e shpjegum pak ma gjansisht. Sot inshallah do shpjegojna për vaktin e namazit vitrit. Namazi i vitrit o vlezën në mezhebin hanefi qka ashtë, ashtë vajib. Qaj i cili nuk e falë me qëllim, dhe thotë qka ka bo një gjunah të madhë. Po qaj i cili nuk e falë pa qëllim, dhe thot kompenzohet me shka me sevisesni. Ashtu që vitri, dhe thot ashtë hemene se nga të farzit, vetëm shka nuk ashtë farz. Ashtë një hadith prej Kharijj ibn Hudhaife, kalë, Kharijj alejna Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, thot dul për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, edhe na tha, inna Allah e meddekum bi salatin, hi e khajru lekum min khumurin niam. Allahu dhul gjelal thot, ja ka dhonë juve një namaz, i cili ashtë maj mirë, se sa me dhonën, a buhtonë, sa da ka deve të kuqe. Ha, deve të kuqe në advak, dhe thot, janë konën, mali maj qmushëm edhe maj vlefshëm, qka ka egzistu. Pas ta i ka thonë, el vitru, gjaal Allahu lekum fiha, fima bejnë salatil ishai, ila en jetë tali al fejr. Thot, kja ashtë një namaz, i cili e ka imë në vitër, i cili e ka vaktin dhe thot mas namazit jacis, mas namazit jacis, tek të erti sa mos del sabahi. Dhe thot namazi i vitrit kur për falka, vaktin e pas ka mas namazit jacis. Teri kur mund për falë tek të erti sa mos del sabahi. Për atë asyje pra parashrohet një pytje shpesh herë në mesin e muslimanve, po edhe këtë pytje dhe thot këtë djetare ka përmen dhe thot në këtë libër, thot hel ju salli al vitr kable nëm o ba dhe kiami lejn, thot a falë dhe thot vitri qysh para se me rabe flet apo falë dhe vitri masit a falë mi namazin e natës. Qka dhe me thonë kjo? Dhe me thonë a falë dhe vitri para se me rabe flet apo falë dhe vitri masit a falë mi namazin e natës. Këtë janë dy sene. Me konë se e ke falë jacijën, thojna përshimë në sahatin 10. Edhe mas jacijës, shka falë? Falë sënë sunet.
Çato son sunet, çka na i thojnë sunet e fundit, na përqitapet llogaritën namazi natës. Dikush i fal dy recate, dikush 4, dikush 6, dikush 8. Sa do me fal fal, po më e pakta është 2. Çka i falmi na, do të 2 sunet. Masë ne çka falmi? Masë ne i falmi edhe 3 vitër. E çdo 3 vitrit, do thot i fundit i thojnë vitër, sa është tek vitër është, do thot i ndom. Po na nuk e falmi veç një, po i falmi 3. I falmi 2, nenën te hjat, masë ne qomi e falmi edhe një, edhe kdojna duajnë e kunutit edhe do thot e bitismi me një reqat, që tina namazi, thëj namazi i vitrit. E, me konë se e falmi namazin e jacis, edhe mas namazit jacis falmi namaz natës, qka tham, sansonetin e jacis, edhe mas e ne i falmi mini her, qka, namazin e vitrit. E basin ta falmi namazin e vitrit, atëherë do thot shkojna, bojna, muhabet, silmi, naton, këdon, ku e di, ku shka, kur bon saatin një ose në dy, pa vëllahet bina të trejna pak të këtë në sabah. A është ma mirë me falë vitrin mini herë mas jacijës, apo me lonë qka? Me lonën vitrin, dhe thot me falë jacijën, edhe me falë damazin e natës, ama vitrin me lonë kur? Kur qkosh, para se më ra me fletë. E falë vitrin, edhe atërë bjenë flenë. Dhe thot si pytje e kanë parashtru, dhe thot djetartë islam, edhe në mezhebin hanefi. Qka thot? Es-selametu fi itjani bihi qabla an-nawm. Thot ma e mira është, nuk po tham që duhet, po ma e mira, se cilën ta bënsh e ke bën mirë, po ma e mira cila është? Thot ma e mira është me falen para se me ra me flet. Nëse e ki plan mas jacis, me bo muhabete, me shëtite, me shkuaj, kuj di qka, e mas e ne ka saatin 2-3 me ra me fletën, atëre para se me ra me fletën, që atëre është mirë me falen namazin e vitrit. Me qka? Me mezheb hanefi. Për qka kjo pun? Thot lemma rawa muslim an Jabir. Për ata syje thot se transmitohet një hadith prej muslimit, prej kujna, prej Jabirit radiallahu anhu, se pe Amiri sallallahu aleyhi wasallam, qka ka thon? Ka thon kështu, men khafe en la jekume min akhiri lejl, fel jutir awwelehu. Thot qaj i cili frigohet, se nuk mundet dhe thot me bon vitrin në pjesën e tretë të natës, le ta falë thot në pjesën e parë. Dhe me ke le ta falë mini herë masjacis. Ama qaj i cili mundet në pjesën e tretë me falë, atëherë do të me falë në pjesën e tretë. Po si mos mundet, le ta falë dhe thot mini herë masjacis. Thot, wa men tema en jekum a khirehu, po thot qaj i cili ja mërmenja që mundet mu qunë në pjesën e tretë të natës, fel jutir a khire lejl, thot le ta falë namazën e vitrit në pjesën e tretë të natës. Fa inna salate akhiru lejli me shhuratun, se me fal namazin e vitrit në pjesën e tretë të natës është sen i pëlqyshëm, apo sen i dalum, apo sen të cilën Allahu Dhul Gjelal e don. Dhe thot kia është hadith i cili në gjindet në përmledhin e sahihun muslim. Po ashtu hadithi e Buhurejrës radiallahu anhu, i cili transmiton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, e usani l-Khalil sallallahu aleyhi wa sallam bi thelatha. Thot dosti jem, ka për qëllim për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam, thot më ka këshilu me tre gjana. Ha? Dosti jem, më ka këshilu me tre gjana. Dost kujna i thëllë, dhe thot Khalil Arabqe, dhe thot Shqip përkthehet dost, që ata që ka e donë, dhe thot shumë. Me cilat janë ato tre gjana që ka e pas ka porosit pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e Buhurejrën? Thot e nëu mu ale lëvitër, që para se më ra me fletën, me falë vitrin. E thot kur bëhë është hazër më ra me fletë, para se më ra me fletë, me falën vitrin. Wasi jamu thelathet e jami min kulli shahër. Thot edhe më ka porosit me agjinue tre dit e gjdo mujit. Dhe me thonë dit e barda, kur ashtë hana e rëmëllak. Ato janë drita e 13, e 14 edhe 15, e se cilit mujt hanës. A kemi qarë, dhe thot, hana kur ashtë rëmullak, që të janë dit e barda, a janë dita e 13, e 14, edhe e 15, e se cilit muj të hanës. Edhe pas të e thot, vërëk ate i duha, edhe më ka përësit me i falë dy reqate namaz duhajës. Namaz i duhajës kur ashtë, dhe thot, thamë, masit përfundon
namazi sabahit edhe të ngritët dili dy kopje. Shka gjojnë dhe thot gjuetartë me kopje, dhe thot sa, i vjen për afrështisht 3 metra përmi horizont. Kur të ngritët qieli, atërë dhe thot hinë vakti namazi duhajs edhe vazhdojnë të rikur të këtërti namazin e drejtës, para se më konë dili në zenit. Këtë janë dhe thot 3 gjona, që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka porositë dhe thot ka Ebu Hurajrën radiallahu anhu, hadithi është në përmledhin e Sunen e Nesaiut. Për atë arsye pra, çaj njeri i cili tutët se e zetë gjumë dhe nuk mundët më qu, atëherë e falë vitrit, minë herë masjacijës. Ama çaj njeri i cili ka plan me nejtë masjacijës, ose i delë gjumë para sabahit në pjesën e tretë të natës, atëherë mas mirët i vitrin është me falën në pjesën e tretë të natës. Po ashtu, transmetohet prej Talq ibn Aliut radiallahu anhu, i cili ka thonë, se me të Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam jekul, e kum dëgju për nga merin sallallahu aleyhi wasallam duke thonë, la vitrani fil lejle, nuk ka dhe thot dy vitra për një natë, dhe thot dy vitra për një natë nuk mund shmi falë. Kjo mesele qka ashtë? Kjo mesele, sidomos në ndodhë që taj neve në Ramazan. Na vina këtë në gjami, edhe e falmi taravijen. A qështu? Mas taravijes shka bojna? E falna vitrin me imam. A qështu? A vdhezëm? Dhe thot e falmi taravijen. Mas taravijes e falmi vitrin me imam. Edhe masanena shkojna të shpija. Kur shkojna të shpija, vjen një dost edhe thot, hej, apo vjen bëshkojna në Sultan Murat se janë të falë namaz natës? A, në bëshkojna, hajde. Ose apo vjen shkojna te xhamia e dëgjonit se janë të falë namaz natës. Ani be hajde shkojna. Ose apo vjen se te xhamia e re te Hafiz Fadilit që e kanë çel janë të falë namaz natës. Ani be hajde shkojna. Ti te xhamia jon këtu çka bone? E falë vitrin me imam. Edhe çtaj kur shkojsh atje, ato i falin 2 i bojnë do thot 8 recate, edhe 3 recate. Sa doin me fal, ajo puna e tinve. Ma në fund çka bojnë? Ato e falin namazin e vitrit. Ti një vitër e ke falë këtu të gjamia jonë, edhe një vitër pe falë me to. Sa vitra të banën? Dy vitra. Nësa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për thot, la vitrani fil lejle, nuk ka dhe thot dy vitra për një natë, po një vitër. Edhe qaj vitër dhe të nukon i fundit, dhe thot për qatë natë. Mas qati vitrit mund është mëra me fletë, ose mas qati vitrit e pret për me arë vakti sabahit edhe me falën sabahin. Për këtë meseli, djetarët islam që ka thojnë, me kanë se të ndodhë puna që shtu. Për shemull, e falet i vitrin. Këto, me neve në gjami, edhe masi e falet i vitrin, shkove me falë namaz natës. Atëherë, para se me filluve me falë namazin e natës, e falë një reqat të i vetë. E kemi qarë, dhe thot një reqat, që është Allahu Ekber, Subhaneke, Eudhu Billah, Bismillah, Elhamdullahim, një sure, në ruku, në sejde, në tehjat. Një reqat. Esselamu alaikum wa rahmetullah, esselamu alaikum wa rahmetullah. Që ki reqati i fundit, në gjitët me reqatin e fundit dë vitrit. Sa bohën këto? Dy. E kemi qarë. Masën e falë sa dush me falën, edhe ma në fund apet e bitis me një. Që për medal pi ikhtilafit që ti në hadithit Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që nëse dikujna i banë për navaki që i ka falë vitrin, e masanena në pjesën e tretë natës i del gjumi, vëllohi më dul, po kam qef falë namaz natës. Ani, falë namaz natës a dush, a mamas pare kime falë një reqat, që për mi bon dy, e masane falë, sa falësh, edhe në fund, apet e përfundon me një. A e kemi qafë që të mesele, vëdhezë. Mas namazit vitrit, djetari i ka përmenën disa vakte në të cilat ashtë me kruh, apo është endalume me falë namaz. Thë transmitohet për Ebu Hurajrës radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu me falën namaz në gjysë dite. Dhe thëtë kur është dili në zenit. Kjo anja. Tek të erti kur? Tek të erti sa mështë ta ka përcen të të qatë gjysën e ditës. E kur ta ka përcen gjysën e ditës, atërë mohin vakti drejkës. Kjo anja. Masënej, e të zulu shems ila jomën gjumëa, edhe të këtërë të samës, dhe thot, përëndon dhe thot dili, e masënej dhe thot mundët mu filluë gjumëaja.
Po ashtu transmitohet në një hadith tjetër prej Ukbe ibn Amir el-Gjuheni, kal, thot ki Ukbe ibn Amir el-Gjuheni, ka transmitu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, i ka thonë, thelathe saat, kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, jenhana en nusalli fi him. Thot, në tre kohna, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, në ndaloj ke neve me u falë. Au, nak bire fi hinne me utana, edhe në ka ndalu leqi mu falë, po edhe dekmit ton me i varros. Në thotë, në tre kohna, në ka ndalu me u falë, po në ka ndalu edhe dekmit ton me i varros. E para qka, hi në tëtla e shems. Thotë, te këtërti sa, kur del dili. Qatë momentin kur del dili, ashtë ndalu me u falë, edhe ashtë ndalu me varros dikonë. Ba zigaten hatta të rtefi. Thot, të këtërë të sa del dili, edhe s'ka rezën ta, tërë sa mos të ngrihet. A pëton, i thojnë arabqe. Sa më ngrih, thamë o këtën se djetarët islam kanë thonën, dy kopje. Wahine je kum ka i më dhehire hatta të mil. Edhe të këtërë të sa dili ashtë në zenit, edhe të këtërë të sa pak mos të ka përcen zenitin. Wahine të dhajjifu shems, lil gurubi hatta taghrib, edhe thot çat herë kur dilli dobësohet tek tërti sa mos perëndon. Do thot pak para se më perëndu dilli mo dobësohet, edhe rrezet do thot po nuk i ka të forta, po i ka dobta tek tërti sa mos perëndon. Do thot çat të tre vakte janë të ndaluar me fal namaz, edhe janë ndaluar me varrosën xhenazën sipas çti hadithit, të cilin hadith do thot e transmeton në Sunen Nesai. Thot, fela je gjuz el kada u salati. Po ashtu dhe thot, në qëto tre vakte, nuk lejohet me bo kaza namaz. Dhe thot, në midis drekës kaza s'ka. Tu përëndu dili, kaza nuk ka. Tu lin dili, kaza nuk ka. Vela sejdetit tilave. Po asë nuk ka, dhe thot, jetu lezu kuran, edhe të vjen sejdet tilave me bo, asë sejdet tilave dhe thot, nuk banë. Wala salatu ala al-janaza. Po thot as nuk falet namazi i xhenazës. Illa me plashtim çka al-asru yawmuhu inda al-ghurub. Me kon se të kametën do thot i kindija pa fal tek tërti sa të përëndu dili i kindija të met pa fal. Atëherë veç i kindijen ki drejt me falin çet kohë. Edhe pse do thot asht kohë me kerahet. Na dje shpjeguam për namazin e ikindis, tham se çaj njëri i cili e lën namazin e ikindis me falën në qatë moment të përëndu e dili, ashtë namazi munafikit, i cili nuk e kryin përveç se supraj korbi i cili e han atë kokrën e kalamoqit apo të grunit, edhe nuk e përmend Allahën përveç se pak. Përshka, thot, li enë sebe ku e gjuz u lëka i minë lë vakti kema bejenna, për atë asyje thot se sebepi ashtë një pej pjezve të kohës, sukur qka e kina spjegue në fillim dersit, kur spjegum dhe thot për vaktin. Po ashtu, transmetohet prej Ebi Umamet e Elbeheli, kal, thot se me të Omer ibn Abbas, je kul, kul të ja Rasulullah, thot e kanë vetë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, hel min saatin akrabu min ukhra, au hel min saatin jeb tegi dhikrullah, kale naam, thot akada një vakt, i cili ashtë i hafërt me qetrin, apo akada një vakt në të cilin ndalohet mi bon zikrë Allahut, ka thonë po, cilat janë ato, thot, ekrabu ma jekunu e rab, azza o gjel, min el abdi, gjofu lejlin e khir. Thot, mas nga ti qka ashtët Allahu të robi i vet, në pjesën e tretë të natës. Në pjesën e tretë të natës, ko ka një vakt, qka ko ka ma i afert, me vaktin, kur Allahu du gjelal e dëmë. Fe in istetaqte e në tekune, min men judhë kur Allahu azza o gjel, fi tilke saa, fekun. Thot, nëse mund është mukon pjatinëve njerëzve qka e përmendin Allahu Dhul Gjelal në këtë kohë, dhe thot, në pjesën e tretë të natës, atëherë banën pra prej tinëve. Thot, fe inë salate, mahduretun, meshhudetun, ila tulu i shems, për atë rësujës e në qatë kohë, dhe thot, namazi ashtë i pëlqym, edhe ashtë i beginis të Allahu Dhul Gjelal, tek tërë të samës del dili. E kur del dili, atëherë mo ndërprehet kjo punë. Shka thot, fe in neha të talja bejnë e karnë i shejtan, se dili thot, kur del mes brinave të shejtanit.
E që ke puna dili kur del del me brinave të shejtanit, çka është? Është një mesele për atë arsye se është një sekte në dunjo, të cilët do thotë i bojnë ibadet kujna dillit. Edhe shejtani alayhi lane i ka mësuar këtë njerëzi që miron sejdë dillit kur në momentin kur del, edhe në momentin kur ha bash në qiell, edhe në momentin kur perëndon. E na do thot musliman për më bëj ihtilaf pitinve, për më dallu do thot pitinve që nuk jemi njerëz që i bojnë ibadet dillit në çeto momente, do thot nuk i bojnë sejdë Allahut, çeto momente nuk i vorrosna njerëzit e ton, në çeto momente as nuk bojnë sejdë ihtilave, po bilen çeto momente ka hadithe tjera të cilat janë pak shumë të gata e po du shkurtimisht më ju kallëzuar disa do thot kur kanë bë tavaf, çka e kanë bë tavaf mas ikindijes. Mas tavafit ka më falë dy reqate, dhe thot për tavaf, dy reqate të tavafit. E nuk i ka falë, ka thonë pëse s'mi falë, ka thonë t'i pres masit përëndojë dili, e mas përëndimi dilit, atëherë mi falë. Përshka se e kanë logaritë si vakt, kerahet, dhe thot për me falën, edhe namaz, i cili namaz, dhe thot nuk ka kohë. Dhe thot dy reqate, na file, namaz, që ka falën, dhe thot mas tavafit, këtë janë pa kohë. Kur ta kryjsh, që atëherë i falë. Po përshka kerahetit, dhe thot s'kan dashtë me falën, i kan falën, dhe thot mas i ka kapërcije vakti. Apo, në ketë meselë, dhe thot shka hin, hin edhe do namazet tjera, të cilat nuk kanë kohë, së kur shka ashtë namazet i tehijetul mesjid. Dhe thot, sa herë shka t'hinsh në gjami, dhe thot shka, dush me falë dyre qate, na file namaz. Po me konë se ki hinje bashkë në kupet qielit, ose të përëndu, ose të dalë, dhe thot djeli, dhe thot ashtë vakt i kerahetit, atërë dhe thot si pas mëzhebit hanefi, nuk falin këtë dyre qate përshka sebe pi vaktit. Nësa në mëzhebit qera të këto janë vakt pa, dhe thot namaz pa vakt, kur të vjere vakti me hinë gjamin, që atërë dhe thot e falë pa marë parasysi se që isha dili apo te kanë shtë dili. Këto janë disa mesele të cilat dhe thot djetartë islam i kanë përmenën dhe thot në për librat e veta, të cilat muslimonit dhe thot duhet me i ditë dhe me i pasën parasysh. Po ashtu, transmetohet për Ebu Hurejrës radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar me bon të thot namaz ba'd el asr, pas namazit të ikindis, hatta taghriba shams, tek tërti sa mos përëndon dili, wan salati ba'd el subh, edhe me bon të thot namaz pas namazit sabahit me përjashtim dy reqate sunet, nëse nuk i ke falë, si kur shka e spjegum për të vakti i sabahit, hatta të të lia shëms, tek tërti sa mos dalit të thot dili. Fela jetën e fel fi hadhejni lëvaktejn, edhe thot nuk ka drejt, me bon dhe thot na filin namaz që të dikohna. U e gjuz e një salli el fëvait, thot ndërsa ka drejt mi falin vaktet që ka i kanë kapërci, u e jesë gjudlit tilaveti, edhe me bon dhe thot tilavet, dhe thot sejshdet tilavetit nësa konë të kënu Kur'an, u e la ju salli i reka atë i tavaf, ndërsa dyre qatët tavafit, mas që timve dikohnave nuk i falin. Çka? Do thot nëse do thot tavafin e ke bën pas ikindijes. Atëherë do thot nuk pëlqehet që më fal çdo dy recate, tek tërë të samosin vakti i akşamit. Ose nëse tavafin e bitisë do thot pas namazit të sabahit, edhe dilli do thot atu dalën, që më lën do thot se derisa të dritë dilli dy kopje e masanej hënes më falën dy recate tavaf. Inshallah Allahu i dhul xhelal na e ban nasip me vizitu çabën edhe me i praktiku këto rregulla do thot tavafit, të cilat radh held në ndodhin jetën tonë, po si meselë qaj shka e din, që atële kur të ka mundësi, dhe thot me praktiku e praktikon jetën e tina. Mas kësajna, dhe thot djetari, i cili janë të spjegu, dhe thot për fikun hanefi, ka spjegu e për disa reglat, cilat janë ata, janë reglat të cilat ki drejt me i bashku e vaktet e namazit. Kur je në ullëtim, dhe thot ullëtari, kur ashtë në ullëtim, pas ka drejt me ngjiten drekën me ikindijen, edhe pas ka drejt me ngjiten akshamin me jacijen. A kemi qartë, do thot, nëse je në udhtim, ki drejt me ngjiten drekën me ikindijen, edhe ki drejt me ngjiten akshamin me jacijen. Transmetohet prej Enesit radiallahu anhu, thamë se Enesit radiallahu anhu ashtë prej sahabeve të mdoj, që e ka njoftë mirë, do thot, jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe qka e ka pasu, do thot, sunetin e tina. Transmetohet, dhe thot prej Enes radiallahu anhu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili çka innehu kane idha ajale bihi sejr. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kur ishte në udhtim, edhe bajki ajele në udhtimin e tina, ju akhira dhuhr, e vanoi ke thot drekën
tere kur ila vakt il asr, tere në kohën e ikindis. Dhe të drekën e vënejke, tek tere në kohën e ikindis, e kur vike koha e ikindis, fe e gjma bejnehu ma in gjitke ato, qysh in gjitke, thot i falke dyre qate, fars të drekës, masën e tëjke bani i kamet, e banshin i kamet, edhe i falke dhe dyre qate fars të ikindis. A kemi qartë. Dhe thot e vënejke drekën, tek tere në ikindi. Edhe në vaktin e ikindis, mas pariher e falke drekën, dyre qate, masën e bajke i kamet, e masën e falke dhe thot ikindijen dyre qate. Thot, wa ju ekhiru l-Maghrib hatta jegjma bejnehuma wa bejne l-Isha'i hatta jegjime shems. Thot, edhe evonojke akshomin, tek tërti në kohën e jacijës, tek tërti sa nuk u hupke mo drita. Dhe thot, tërri kur vike tërri i par, atërre qka? I falke dhe thot, tre reqate të akshomit, edhe bajke i kamet, edhe i falke dy reqate farz të jacijës. Pashtu transmitohet prej Aishës radiallahu anha, kanë Rasulullah sallallahu aleyhi vesellem fi sefer, thot pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, kur ishte në udhtim, ju akhirët dhuhr, e vonojke drekën, wa ju kaddimu l'asr, ndërsa e shpejtojke ikindijen. Dhe thot drekën e vonojke, ndërsa ikindijen e shpejtojke. Dhe më thonën, e falke drekën në fund të kohën e vetë, ndërsa ikindijen e falke në fillim të kohës vetë, edhe në gjithë ka ato. Wa ju akhiru l-Maghrib, e vonojke, thot, akshomin, wa ju kaddimu l-Isha, edhe e shpejtojke, dhe thot, jacijen. Nuk e lakë e sukur kërë ishte të shpia që jacijen me falë në pjesën e tretë të natës, po qka e në gjithke me akshomin. Për këta syje pra, këto dy hadithet mëja, prej Enesit edhe prej Aishës radiallahu anha, tregojnë se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i ka mbashkue, dhe thot, namazet kura konë në udhtim. E tash, po shpjegojna për një regull e cila regull do thot të mezhebi hanefi, kur jenë në udhtim, ki drejt me ngjit namazet veç me një kusht. Qysh? Me vanu drekën, me shpejtu i kindijen. Me vanu akshomin, me shpejtu i jacijen. Kësaj, i thojnë qysh, gjem e të ekhir, do thot, mi bashku bashk me një vonesën e drekës. Por, të mezhebe tjera, ka edhe diçka tjetër, do thot, hadithe tjera të cilat dhe thot ato i kanë morë për bazë, dhe thot ka edhe gjem e takdim. Gjem e takdim shka ashtë në vaktin e parë të drekës, me falën drekën e ikindin, edhe në vaktin e parë të akshomit, me falën akshomin edhe jacin. Kësaj dhe thot i thojnë gjem e takdim. Dhe thot nëse e shefni dani kanë, i cili në vaktin e drekës, dhe thot fillim, jo për në fund, për në fillim, e falë dhe thot drekën edhe fal ikindin, edhe në fillim të akshomit, e fal akshomin edhe jacin, kur ashtë në udhtim, mos këshirni me bo polemik, se edhe ata, dhe thot, mbështeten, mbi hadithet për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Por, mezhebi hanefi, dhe thot, si argument i ka morë të dy hadithet fort, njën prej Enesit radiallahu anhu, tjetërin prej Aishës, edhe në basë këtynve, dy haditheve i ka mbështeten, dhe thot, meselet e tinve. Për ata syje, pra ata e shofin, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bën bashkim të namazeve për ça tu diat në kohën e vet. Do thotë ka bën bashkim të namazeve në kohën e vet, ndërsa dietar të tjerë e shohin do thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bën bashkim të namazeve në kohën e vet, po edhe në kohën kur nuk ka qenë e veta. Se me fal do thotë ikindijen në kohën e drekës në fillim, nuk ka vakti ikindijes. Ama me fal ikindijen në fillim të kohës vet e drekën në fund të kohës vet, do thotë tu diat faktikisht i ke falën në vaktin e vet. Spedi a jam i qartë do thot në këtë meselë. Por si do qoftë, do thot edhe te mezhebi hanefi janë disa gjona të cilat përsëri ju mbështeten mezhebeve tjera. Cila është ajo? Do thot edhe te hanefit kur dalmi në Arafat, dreka edhe ikindia falen vakt drekës. Do thot edhe mezhebi hanefi, do thot në Arafat, do thot drekën edhe ikindin e falen në vaktin e parë kur hin namazi i drekës. Ndërsa kur shkojna në Muzdelife, edhe akshomin, edhe jacin e falin pjesën e dytë apo pjesën e tretë të natës. Pra ta syrë se kogjë ka do kilometra pi në Arafat të këtërtin Muzdelife me shkue, ndërsa dush me dalë prej Arafatit kur përëndon dili. E kur përëndon dili, mi hesti të thot 10 kilometra, nuk mund është me mërinë përveç se në pjesën e dytë apo pjesën e tretë të natës. E qatëherë kur të mërinë e falë akshomin edhe jacin. Edhe kjo dhe thot qka ashtë me argumentet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se qështu e ka përdor
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam faljen e drekës, edhe i këndis kur akon në fushën e Arafatit, edhe faljen e akshomit edhe yatsis kur akon në fushën e Muzdalifës. Për atë arsye pra, puna më e mirë e faljeve të namazeve, cila është? Do thotë tham se puna më e mirë e faljeve të namazit është mi fal vaktin e vet. Sikur çka shpjeguam se kur ka ardhur ai sahabia dhe ka vetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se cilat vepra janë më të mira, ka thonë me fal namazin në vaktin e vet, do thotë në kohën e parë. E masën e ka thonë me respektu babën e nonën, edhe pjesa e tretë do thotë e hadithit është, do thotë çaj i cili lufton për hir të Allahut dhul jalal. Po me kanë se të bën puna vaki ka dhe njëherë që të kazon gjumi. Rave me fletën, thujna për qemu para drekës. Edhe nuk dul ti gjumi përveç se kur ka hi vakti i këndis. Atërë shka bojna? Atërë mas pariher e falë drekën, mas e ne kime falë i këndijen. Pse se hadithi pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, që ka thonë? Ka thonë, kur dikan e zen gjumi, atërë dhe thotë shka të banë? Thotë leta falë namazin që atërë kur ti delë. Dhe thotë që atërë kur ka ardhën veti, që atërë dhe thotë leta falë. Apo kur dikush harron, je konizant me punë, na tonë, keton, pati një siklet, jo musafir, jo kujdi qka, dhe harrove se dysh me falën, dhe thotë drekën. Kure pove hini vakti i këndis, a o ku kush ka ka bo, pas ka ka përci dreka. Atërë mas për e herë e falë drekën, mas e ne dhe thotë e falë i këndin. Apo në sabah, e ke kurdi sahatin, por nuk e nite sahatin. Edhe nuk erë dikush kërkush me quë, kure pove, dindi pas ka dalë. Si të qohoj, së pari herë, merë abdes e falë sabahin, mas e ne dhe thotë i vazhdojnë punët e tjera. Qitë të janë dhe thotë, shkurtimisht, për disa gjona të cilat dhe thotë, duhet mi pas parasysh muslimani, se kjo është prej sunetit për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur shka i ka ndodhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në njërën prej luftave të cilën po e tregon Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, i cili thot, kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa habesena ani salati dhuhri wal asri wal maghribi wal isha. Thot, kem me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ndaloj për me falen namazin e drekës, i këndis, akshomit, edhe tjatsis. Luft e madhe. Dhe thot, kja konë atë luft. Edhe erë dreka, s'po kanë vakt me falë pi luftës. Erë i këndia, s'po kanë vakt me falë pi luftës. Erë akshomit, s'po kanë vakt me falë pi luftës. Kur erë tjatsia, mo u terruë ato muslimant erë në kanjën e onë, qafira shkun ka ona tjeta. Atëherë pe Amirë sallallahu aleyhi ve sellem, jo në shok të vetë, që për më bon hazër për namaz. E fali mas për her drekën, masën e ikindijen, masën e akshomin, masën e jacijen. E kemi qartë, që së mujti mi fali vaktin e vetë, ama kur u liru, atërë mas për her e fali drekën, masën e ikindijen, masën e akshomin, masën e jacijen. Edhe e tha një thlaf për pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, thot, shagaluna, shagalehumullah, atë thot, sot, neve nazunën, prej përmendje se Allahut, Allahu i zonft ata. Dhe thot, Allah i zonft ata. Pra ta syje pra një njeri që li bohët sebeb që dikan me e vënu pi vaktit namazit, ose me zonë, më smilon që me falin vaktin e vetë namazin, le ta din se Allah i qatë njeri atë zonë, po aj nuk atë po. Dhe thot, Allah i do thot qatë njeri atë bloku, po aj nuk atë po, se që shanë të bloku e Allah i. Sukur dikush shka atë ta maqarë në punë, vjen dikush me punue, dhe thot, abe ta fali drekën, ja, ti ka arë me punu, s'ka drekë, bakra që senë. Edhe nuk e len insanin të me falë drekën, ose me falë i këndijen, ose me përmendë Allahun dhe gjelal, pëse se ta maqar i madhë shumë. Qiki njeri dhe thot ashtë i blokum, ama nuk ka të pavet vetin që a blokue, isha Allah Allahun dhe gjelal në arun piktinve lojt njerëzve, të cilët janë ta maqar në pun, të cilët dhe thot janë ta maqar në luft, ose i blokoj dhe thot musliman që përmës me përmendë Allahun dhe gjelal, po ato ja kanë bon dhe thot vet vetit zulumin. E lusë në Allahun dhe gjelal që me në bon për atinve shka vaktet tona i falmi në kohën e parë, edhe e lusë me Allahun dhe gjelal që me në bon për atinve shka nuk në hikin vaktet tona, se seni i parë shka ki më morë në pytje, kur dalë që për para mandin se Allahun dhe gjelal, si kur shka spjegun për para disa ditve, është puna e namazit. Qaj që ka me namazin ka përcen mirë, ka ka përci mirë edhe me punët e tjera, po qaj i cili me namazin i ka punët lisht, edhe me punë qera i ka hala malisht. E lusim Allahun dhul gjelal që për para malnijës tina me na qitë kompletu me namazet tona, që mësë me pas problem që me punë qera me ka përci ma mirë. E kulu ka u liha dhe vastakru Allah li velekum, wa akhiru davana, en ilhamdulillahi rabbil alemin.